Eu e patru, accidentin? Accidentin nuk e pashu. Mua më mori në telefon një bujar droga këtu. Hajde me sëtor ka se këtu një matinë. Si shte sëtori mu, vi prënda 10 minutave këtu, të grandin njarjes. Pasi vi takoj një haki, nuk e disha mi emri ka aji. Ku është matina, ka në brënda nujt. O personat ku janë, ja brënda taj. Në të kohë unë marë papagallin e zërtori, i futët dhe gjami në mbrasën, e godas gjami në mbrasën, edhe i nëzje personat i velitarit, pa kinës e nëzjerim lartë dhe sajnë, personat ishin bydur. Pra kishin numër jetë? Pra në momentin që këj hakiru që ishte këtu, po shikon dhe që dorin të dilin nga gjami në mbrasën, po i bini gjami të dajnë. Në faqë se s'more një kur gjitha fyrje që të dilin. Kjo ka ndodhë, aksidenti ka ndodhë para ditë e shpejt, në mëngjes shpejt? Jes para një ore, pra. Para një ore. Eshte rrezikshme kjo rrugë? Shikoj. Shikoj e vetësia. Vinë kjo nga rruga dhe direkt me gremin. Në kanal. Asi tabela, asi gje. Ka ndodhë la aksidentet e tjera? Sa të dush. Një rast tjetër ndodhë i para ca ditë është tukë një polici gufiri dhe shumit. E thujën gjami këta që kishin të elektriku, se s'kishte drita zona dhe ishin tërë të elektriku, ja thujën gjami me qekanë që doli. Plus rastet të tjera në martin, që vatë trofa. Dë viktimat që unë bënë jetën në këta aksident në ishin në fshati? Jo, këta të që janë nga shtyllës. Mund të kënë nga trua rrugën, ka këtë të kjo rrugë.